i njohur si krijuesi që punon me gishta, i njohur si artisti që solli një frym të re në pikturën shqiptare, Amarildo Ruçi sapo shkthyer nga një simpozium i mbajtur në Bosnjë dhe në Turqi me artist nga e gjithë bota në të cilën është folur për artin. Për të folur më shumë rreth këti aktiviteti e eventi që prezanton pikturën shqiptare në përbot, ne do të bashkëbisedojmë me të, gjithashtu do të ndalemi edhe te cikli fundit piktorik në të cilin autori ndërthur tre kohë për të na prezantuar një pikturë krejt ndryshe e ndërthurur me instalacionin. Amarildo, kënaqësi e veçantë gjithmonë bisedat me ty, kënaqësi që gjendemi në këtë ambient, në këtë galeri ku përveç proceseve të punës janë të ekspozuara dhe punimet e tua në pikturë dhe jo vetëm. Së pari shumë urime për eksperiencën në Bosnjë, sapo je kthyer nga një simpozium arti, në të cilin marrin pjesë artistë nga gjithë bota. Je kthyer gjithashtu nga një eksperiencë mjaft e veçantë dhe në Turqi, apo jo? Na trego pak si ka qenë kjo periudhë me agendën kaq të ngarkuar edhe me artin kryefjal të të gjitha ditëve e të të gjitha stinëve për më tepër. Edhe për mua kënaqësi gjithmonë, biseda me ty, edhe jam shumë i lumtur që sot ndodheni në studion time. Kjo është një studio, është një galeri, ka të dyja funksionet, unë këtu punoj, ekspozoj, ftoj miq, vin artashës, koleksionist. Edhe, si që e the, tani sa po jam këthyre nga Bosnja, ishte një eksperiencë mjaft e veçantë. Më pëlqen kur prek vëndet në të cilat nuk kam qënë, takoj artistë të ri, krijoj lidhje të reja të cilat më mundësojnë një të ardhme tjetër, ndoshta në krymtarin time. Edhe në Turqi gjithashtu ka qënë një simpozium arti, po gjitha këto simpoziumet janë në të mirë të karierës, të rritjes profesionale edhe të ardhmes artistike e cila mund të zhvilloj bashkëpunimet të tjera, ekspozita personale, sepse pjesa e ekspozimit artit tënë në vënde ku nuk e qënë është gjithmonë mirë edhe është gjithmonë pozitive për ecurin artistike. E janë shumë të rëndësishme, si që the, këto komunikimet përmes artit, përmes fjales, po përmes edhe pikturës, ajo fletë shumë çka, e fletë shumë më bukur se që flasin njerëzit. Si unë djeve, Amarildo, i rrethuar me këto artiste dhe sa e vështirë është të këmbesh, të marrësh eksperiencë nga artistet e huaj e sa të pranuar janë shqiptarët, një vënd ka që vogël si joni, sa lakmi po them ka që të njihet nga të tjerët nga artistet, si u prite me styre? Besoj e bukura e artit është fletë çdo që, nuk një kufi, edhe arrin të përqoj mesazhe dhe ideologjinë e artistit në çdo lloj vendi që ai ekspozon. Pjesa e veprës sime është një vepër besoj që e gjen vendin në çdo lloj hapësire ose vendi pavarësisht se ku ndodhet. Është një vepër e cila flet nëpërmjet simbolikave, ka të bëjë me jetën, me personazhe. Nuk është e thjesht për t'u lexuar, por besoj kjo është e bukur ndoshta e mendjesime, por edhe e bukura se si arrit të ngacmohet publiku, qoftë publiku shqiptar, por qoftë edhe publiku jashtë Shqipërisë. Prandaj besoj sepse në rastin e simpoziumeve ku edhe un kam një lloj rrugtimi tjetër me artistë të vendeve ndryshme, shkëmben eksperjenca, shikohen veprat e artistëve të tjerë, krijon një lloj frymëzimi tjetër nga ambienti ku ndodhesh, por edhe arrin të ndjesh një lloj emocioni tjetër sepse piktura është shumë pëlqyeshmëria e saj është shumë subjektive. Edhe kjo është një nga mund ta them anët pozitive të këtij rrugtimi. Është shumë e veçantë që një njeri kaq i talentuar, dhe pse nuk është një eksperiencë që ti e ke nisur sot, kjo në artë, në pikturë, në veçanti, po jo vetëm, duhet ta theksoj që jo vetëm. Megjithatë, Amarildo, kjo eksperiencë kaq e bukur, kaq sprovuese,
edhe kaq e vështirë po them për një publik në masë për të receptuar e për të lexuar siç the. Si kanë qenë për ty këto kalimet, ky komunikim i vazhdueshëm me vizitorin, me shijuesin e artit në galerinë tënde po dhe për te ku ke çelur ekspozita në mbar botën, le ta themi. Tashmë arti im është shpërndarë në shumë vende, bashkëpunime, ekspozime. Por që besoj pjesa më e bukur është rrugëtimi, sepse rrugëtimi bën që edhe unë vetë të thellohem akoma edhe më shumë të ajo që ka krijoj dhe që ka përcjell. Qëndrimi besnik, mund të themi krimtarisë tënde, kërkon një lloj sakrifice ndoshta edhe shpirtërore, mund të them, edhe ai mosleximi në thonjza gjithmonë i veprës ose ajo ndjesia që unë mund e largimin ndaj shikuesit, të ngacmon her pas here, por që kjo është pjesë e artit, ndoshta arti nuk është bërë gjithmonë për të lexuar dhe mirë kuptuar, mund të ketë momente të cilat mund të jenë mjaft të fuqishme që përcjellin, por mund të jenë dhe momente që mund të jenë shumë personale ndoshta, por që unë nuk mund të imponoj dikë ose të ndikojmë, kam arritur të krijoj një lloj strukture brenda vetes që thjesht të shijoj këtë lirinë e krimtarisë edhe asaj që ka ndodhur në studio, edhe më pas të shikoj reaksionin ashtu siç pritet të vi nga shikuesit edhe nga publiku që mund të jetë i pranishëm në ekspozitë ose në studio. Rrugëtimi ka qenë mjaft i bukur, domethënë ne që nga intervista parë që kemi realizuar bashkë deri më sot, pak a shumë unë e di mjaft mirë që ti e një ideologjinë time, pjesën e asaj që kam dashur përcjell edhe konceptet që kam sjellur, ka pas goxha risi gjatë këtij rrugëtimi, ka pasur ndryshim në materie, kam kaluar rreth një vit kam pikturuar mbi pasqyrë sepse ashtu ishte ai frymëzimi i momentit edhe ajo që ka doja të përcjellja në atë periudhë, do më thënë lidhje në shikuesit më shumë me veprën, por në atë kohë thoja nuk do ktheja më të kanavaca, por ja që u ktheva sërish, pra kjo është e bugra, duhet të tashiosh këtë loj liria dhe të përjetimi, edhe më pas të apërkthesh në vepra me të gjithë fuqin që ke për bronda si artist. Ta hapësh një kapitull të ri në pikturën shqiptare, në një moshë të re, pa tjetër është diçka e bukur pa aqe dhe sprëvuesa, edhe sfiduese për vetë krijuesin. E unë e di që ke hapur një kapitull të ri tashmë në pikturën shqiptare, që pikturat t'i vlerësojnë kritikët, njohësit e mirë të artit. Me gjitha të, Amarildo, mes gjithë këtyre që përmendëm më sipër dhe krimtarisë që ti fole pak a shumë edhe preke rrafshat kryesore, ke lëvuar shumë edhe me rrymat, me ngjyrat, madje do të cilësoja pikturën tënde si një poezi që flet shumë, flet ashtu si flet poezia ndër vargje, këtu flasin ngjyrat bukur fort, po kalimi po them nga një rrymë në një tjetër, është pak e vështirë edhe kjo fazë. Tani më thej që je duke eksperimentuar edhe me instalacionin, pjesë e pikturave, pjesë integrale të tyre do t'jetë dhe instalacioni. Nga erdhi ky ngacmim? Unë e di që gjithmonë ke prirje për të shkuar drejt pikturës abstrakte, moderne dhe një fryme tjetër të re që tashmë e ke arritur. Dhe që e ndryshe po them nga piktorët e tjerë që kemi në Shqipëri nga krijuesit. Së fundmi kam bërë një ndarje me periudha të veprave të mia, edhe në bazë të ekspozitave, po i kam titulluar si periudha ndryshme të krijtarisë sime, por që besoj që pjesa surrealiste, domethënë është ajo thelbi i trungu, por që dominon tek mendja dhe krijtaria ime, por që ky rrugtim e ka prekur në forma të ndryshme pjesën e surrealizmit, do më thënë është ndikuar nga momente që unë po jetoja, momente e asaj që ka ndodhë të rreth meje, personajet që ka ndikuar në krimtarin time, janë shumë faktor që kryojnë këtë lëvizje nga një herë dhe galopante, mund të them në sensin e ndryshimit të asaj mënyrës se si e përcjell veprën. Por që surrealizmi është besoj baza e krimtarisë. Më pas janë periudha pasqyrave, ka qenë një periudhë që ka qenë bluja dominante, ajo pjesa ekspozita në periudhën e pandemisë,
Ka qenë një periudhë që kam titulluar kaotike. Është revival, periudha e ekspozitës së fundit të Muzeut Kombëtar. Janë disa lëvizje brenda vetes, domethënë pa dalur nga vetja, por lëvizje brenda vetes të krimtarisime. Por besoj që kjo do jetë edhe në vazhdim. Për shembull së fundmi se pas ekspozitës fundit Behind the Canvas, tani krijohet një lloj shkarkese shpirtërore ose edhe emocionalisht bie, domethënë mua ashtu më ndodh. Pas një ekspozite kam një lloj qetësie. Edhe më pas zgjohem, edhe filloj krijoj domethënë një tjetër ambient në mendjen time për të zhvilluar veprën. Edhe së fundmi po përpiqem, ndoshta jo një mërzitje mund ta quaj nga sipërfaqja e shesh, po dua ta thelloj më së tepërmi konceptin e veprës. Është një lëvizje me të lajë mbi të lajë, por që ka të bëjë me tri kohë, ndoshta sepse vepra ime është ajo që po diskutonim. Tani ndoshta po largohet akoma edhe më shumë, por që besoj se do arrit të përcillet te publiku edhe si koncept, por edhe si një mënyrë e re e të shprehurit nëpërmjet të lajës Kanavacës. Ka të bëjë me tri kohët, do më thënë të shkuarën, tashmen dhe tarmen, edhe ka një lloj lëvizje brenda vepës, një lëvizje kohore. Është pak filozofike, por ky është një element që më ka ndjekur gjithashtu ka psikologji, filozofi, shpirt artistik. Kjo e përbën veprën time, mendja edhe shpirti, ka një ndërthurje mes të dyjave, edhe të cilën nuk e shmang dot, është e nevojshme në momentin që vjen krimtaria, është e nevojshme që ta zhvillosh. Vjet në sheshin Skënderbej në Verë, në këtë kohë pak a shumë, është çelur një ekspozit me punimet e tua, ka pasur një fest të jashtëzakonshme mes miqve dhe atyre që duan edhe e adhurojnë pikturën tënde, ka pasur një fest gjithashtu të këtyre miqve, ndërkohë që performoje në një skenë të improvizuar në cilën pikturove. Një vepër shumë të rëndësishme dhe të bukur në syrin e një shijuese të artit. Pastaj më vonë rrugëtimi yt vazhdoi suksesshëm, ekspozove në Muzeun e Luvrit në Paris, dhe gjithçka ka rrjedhur kaq bukur dhe krimtaria ka vazhduar të marrë udhën e vet e është perfeksionuar, po e quaj kështu, në ngjyra, në forma e në shprehi në ato që do të transmetosh. Si ka qenë eksperienca vjet në Paris, si ishte kontakti me shijuesit e artit atje dhe mbase ndonjë moment që mund të na veçoje si më interesantin nga ato që përjetove? Vidi kaluar, mund të them, ka qenë një nga rrugtimet më të bukura të karrierës time artistike. Pjesa e performancës në qendër, unë zakonisht krijoj në studio, por performanca është diçka që e kalon, do më thënë, pjesën e studios, ka një lloj tjetër adrenaline, një lloj tjetër punimi, je besoj mbi normalen e asaj çka mund bësh në studio. Po duke marrë parasysh që ke edhe publikun pas teje, ka një lloj tjetër energjie, por dalin piktura mjaft ekspresive dhe të fuqishme si nga punimi, por edhe nga ajo çka përcjellin. Më pas rrugtimi ka vijuar mjaft i suksesshëm, siç e përmendë, në Paris, por së fundmi kam qenë edhe në New York, ku kam marrë pjesë në një panajir në Chelsea Industrial, është një nga vendet më prestigjioze të ekspozimit atje. Edhe ka qenë një rrugëtim mjaft i mirë internacional, me ftesa, me bashkëpunime, edhe më vjen mirë që piktura ime po gjen vend në hapësira të galerive të ndryshme, edhe që po zgjerohet, domethënë, në aspektin krimtaria ime, në aspektin artistik, ose kjo është mjaft e mirë edhe në ngjitjet e shkallëve të karrierës. Por performanca është një pjesë, mund ta them, të cilën mund ta zhvilloj sërish në të ardhmen. E kam një projekt në mendje, por që nuk e di, më mirë ta lë surprizë, do jetë së shpejti, por që nuk është ajo 100% e sigurt, kështu që unë gjithmonë kur i kam sigurt ta i them,
më mirë që të, në momentin që do realizohet, do e njoftoj për këtë pjesë. Por që energia performancave shkon për te, ajo çfarë mund të realizohet në një performancë, në studio ndoshta nuk realizohet. Kështu që është një anë tjetër e imjen. E kam pa të pjesën ekspresive ndihet edhe në pikturat që realizohen në studio, por që ndërthurë me element më figurativ ku luhet me simbolikën, ndërsa në rast në performancave është komplet një lloj shpërthimi momentali ndaj veprës. Ardhja jote në pikturën shqiptare disa vite më parë, do me thënë njoja me publikun pa tjetër se dëshuria dhe pasioni dhe puna me pikturën ka qenë e hershme. Ardhja jote ka qenë një lojë revolucioni që u bë pikturës shqiptare, sidomos përmes teknikës me gishta me të cilët pikturoje në mjediset të ndryshme e me që përmende pasqyrën. Po, një tjetër element kryesor i pikturave tua përveç rrymës së surrealizmit që e dimë dhe çmojmë, është edhe figura e femrës që sjell mrekullisht bukur në piktura. Në këtë cikël të fundit që më the që do nisësh e do e vijosh kundërthurat edhe instalacionit dhe kjo pjesa e trikohësisë, do të jetë edhe figura e femrës? Rrugtimi im ka qenë i gjatë në pikturë, edhe mund të themi i gjatë. Ai do vazhdoi gjithmonë, por që 7 vjeç që fillova si të gjithë fëmijët edhe kam marr pjesë edhe në ato kohë në shumë aktivitete, konkurse. Më pas ka qenë një lloj lëvizje pjesa e teknikës fillimisht filloi kur isha 22, 23 vjeç afërsisht. Edhe si fillim u prit si diçka e veçantë unë. Të jemi sinqert, ashtu e ndjeva në atë moment pjesën e krimtarisë sime, fuqinë që kontaktin që më jepte, se teknika është e veçantë, do më thëmë, për është pjesë e personalizimit tim si artist, do më thëmë, ka përqindjen e saj brënda pjesës unikale të veprës, teknika ka përqindjen e saj. Për shikuesin është mjaftë e bukur në momentin e performancave, do më thëmë, tjep një ndjesi tjetër veçantë, realizimi, i formave, i figurave që mund përcjell. Kurse tek mua ka një lidhje tjetër, ndoshta un kam provuar dhe doreza, por e humbas atë ndjeshmërinë me të lajën, edhe besoj është më shumë kontakti, domethënë fuqia që kam me veprë. Pastaj si fillimisht ishte ai djali që nisi këtë mënyrë të shprehurit ndryshe ose të përcjellurit ndryshe pikturës në vepër, dhe sot është thelluar dhe vazhdon thellohet më shumë koncepti, ndoshta në ato në fillimet e mia kam qenë pak më naiv në ndërtimin e pikturës, por jo që nuk ka, gjithmonë asnjëherë nuk e diet kush mund të jetë vepra që do vlerësohet më shumë në të ardhmen, se mund të jetë edhe një pikturë që është realizuar 5 vite më përpara ose 4 vite, nuk e diet asnjëherë. Prandaj çdo besoj në jetën e një artisti, çdo etap, çdo pjesë e rrugtimit duhet vlerësuar dhe çdo pikturë duhet vlerësuar. Domethënë, se ka raste shikon një vepër në studio dhe thua pse e kam bërë kështu, të ishte ndryshe, por gjithmonë duhet vlerësuar momentin. Momenti është mjaft i rëndësishëm sepse nuk e kthen dot më atë moment, nuk e kthen dot më atë pjesë të frymësimit që ke patur, pavarësisht sepse në ndër vitet ti mund të prekësh, domethënë të arrish nivele të tjera të artistike, si për nga teknika ose nga mënyra të shprehurit, gjithmonë duhet të ruan etapat. Edhe është mirë të bësh një ekspozit ndër vite ku shikuesi do ta njohin akoma më shumë rrugtimin tënd. Për sa i përket pjesës re që po ndërtoi së fundmi, është një pjesë që në ekspozitat e tjera ka patur një muz cila krijon të atë energjin e krimtaris edhe atë frymëzimin, se në momentin që vjen ai frymëzimi është e pashmangshme, do më thënë për mua që më duhet pa tjetër të krijoj një ekspozitë dhe të përcjell atë konceptin që kam dashur të them. Por që në këtë rast nuk vjen plotësisht nga një muz, është prandaj është përfshirë pjesa e kohës, se unë po luaj edhe me kujtimet në këtë moment. Besoj është një ndërthurje e këtyre viteve, të cilat do futen në vepra. Do me thënë, pjesa e së shkuarës do jetë brënda veprave që
po ndodhin në këtë moment, por edhe ardhmja në një sens tjetër. Edhe besoj që ky cikël është një ndërthurje e krimtarisë sime, e kujtimeve, edhe e asaj që ka pëndodh tani. Domethënë ka një ndërthurje të gjithë rrugtimit. Më di që është e vështirë për krijuesin të pyesësh cila vepër të përket më shumë apo e ndjen më thellë, megjithatë do të bëj le të them kështu një pyetje të guximshme sa i përket gjithë cikleve piktorike. Cili mbase është ai cikël piktorik që e konsideron pak më afër? Patjetër që thash për krijuesin është shumë e rëndësishme puna sepse janë të gjithë veprat e tij, e megjithatë ka një cikël që mbase do e konsideroje pak më të rëndësishëm apo ka qenë ajo kohë më që u ndalëm te elementi kohë, ka qenë ajo kohë pak specifike kur e ke nisur dhe ke finalizuar punën? Kjo duket si një pyetje që është e vështirë për një përgjigje konkrete, por është një pyetje që të ngacmon edhe të sjell ndërmend veprat e periudhave ndryshme, por besoj që personalisht në momentin e krijimit të veprës, unë aty e marr atë energjinë më të madhe dhe gjithmonë mendoj që kjo është më e mira kur po e krijoj. Pastaj krijohet një lloj atmosfere tjetër, domethënë siç janë këtu në studio të paraqitura, krijohet një lloj baraspeshe të pjesa përqyeshmërisht, edhe nuk besoj se mund ta ndaj një të veçantë. Në momentin e krijimit aty kam atë momentin më të fuqishëm, domethënë marrëdhënien me veprën, edhe është ai mendimi që kjo është vepra më e mirë. Pastaj krijohen gjitha, shkojnë në një lloj baraspeshe, besoj nuk mund ta ndaj njëra. Thej që ke nisur punën për një cikël tjetër piktorik, se është e pashmangshme që në përmbyllje të një faze të saktuar të krijimtarisë, krijuesi nis diçka patjetër. E ka të domosdoshme, e ka atë shpërthimin ndjesor për të shpalosur pastaj në telajo. Dhe kjo është sa e bukur, aq edhe e rrezikshme nga ndonjë anë. E megjithatë, Amarildo, ekspozita që ke nisur, kur pritet të finalizohet, sa vepra ke menduar të ketë integruara, edhe si e pret këtë përballjen me publikun në këtë ekspozitë që do ketë bashk tre ko të tuat, të krijimtarisë tënde. Por sapo e kam nisur si cikël, por që do vit do thellohet, nuk është se kam një kohë të caktuar. Mendoj se do marr kohën time që ta zhvilloj ashtu siç dua. Më thën ti bashkoj të gjitha ato pjesët e puzzle-it për ta sjell ashtu siç duhet për shikuesin, por edhe të jem i qetë me veten në momentin që unë e zhvilloj një ekspozitë, të kem arritur atë pikën që dua të realizimit të saj. Ndodh ajo pjesa që pas një ekspozite ka një lloj qetësie, por tani jam në pjesën e zgjimit, domethënë nuk jam zgjuar 100%, po jam në atë pjesën që unë bën fillon ajo pjesa e ngacmimit edhe fillon pjesa që rizion, do më thëmë, për pjesën e krimtarisë. Por nuk jam të ka i kulmi krimtarisë, por që sa ka filluar të zhvillohet pjesa e konceptit ekspozitës. Nuk është se kjo mund tjetë ajo që do vi më së shpeti, por që në mëndjen time janë shumë, nga njerë mund të kemë edhe një ekspozit tjetër që më nga cmonë, do më thëmë, edhe bëjnë do njerë shaka, mendoj që shpresoj që fizikisht përballoj mendjen time që ti nxjerr veprat, se mos vi një moment që të dorëzohem edhe pa nxjerr atë potencialin krijues që kam brenda vetes. Kjo është një nga, se diet që piktura ka dhe një lodhje fizike që nuk është rallë përmendet, besoj nuk është se kam vënë re shumë, po edhe pse ne ku krijojmë japim atë, nuk e kuptojmë as kohën, as lodhjen, por ndihet ajo. Do më thënë, ndihet ajo lodhja pasi e më përfundon veprën, kështu që shpresojmë që të jenë gjithë komponentët në rregull për të nxjerrë potencialin, krimtarinë edhe të jem sa më afër shikuesit ndër vite me veprat e mia. Amarildo, të falenderoj shumë për intervistën, është gjithmonë kënaqësi biseda, të folurit për artin me ty, për pikturën, edhe për krijimet që personalisht i vlerësoj edhe i çmoj shumë, për frymën e re që sjell edhe
për punët e jashtëzakonshme që na bën krenar si shqiptarë dhe për te i kufive. Shumë faleminderit edhe për mua gjithmonë kënaqësi, edhe bisedat me ty janë gjithmonë ndryshe dhe shumë sinqerta si gjithmonë. Kështu që jeni të mirëpritur gjithmonë në studion dhe në galerinë time.